ose edhe nga ana e dikujt nga mbreta protestës që dëshiron të ketë një pozicion më të lakmueshëm, sepse dihet që protesta është diçka që nuk do vazhdojë përjetësisht. Kjo protest mund të nxjerrë ose jo një lëvizje politike, dhe unë kam thënë që kjo duhet nxjerrë një lëvizje politike, sepse vetëm kjo është mënyra që mund të materializohet me farë mënyrë kjo frymë e protestës me efekt konkret në politikën edhe në legjislacionin shqiptar. Protestat nuk mjaftojnë në vetvete. Dikur do të mbarojnë, dikur do të zhduken. Është pamundur të nxjerrësh protestuesit për javë, për muaj dhe për vite rreshta. Ty kurse lëvizja po. Siç është lëvizja vetvendosje, siç është ka qenë lëvizja mjaft, kanë qenë lëvizje të tjera, të cilat nga protestat kanë dalë në lëvizje dhe kanë vazhduar, pavarësisht drejtësive për paskenëve, nuk po i hyj këtu mohabeti fare. Dhe ky paradoks po them edhe herë, është që këto do të linçoheshin. Është pa diskutueshme. Sa agjenda janë këto? Dikush sulmohet, mbrohet, ka agjendat e veta për të reaguar, po. Po, një nga arsyet që organizatorët mund të hezitojnë të shfaqen publikisht është pikërisht kjo se nuk duhen që përballen me linçime publike. Kurse në rastin e zotit Goxher pastaj, mendoj që ky vazhdimisht ka pasur dhe vazhdon të ketë lloj guximi qytetar, që nuk e ka bërë stepet në asnjë moment të tij në publik. Me sa kuptojmë, nuk e ka bërë stepet as në momentet jo publike të tij. Momentet jo publike kanë qenë angazhimi me UÇK-n, dhe pastaj historia nuk është e njihet shumë, kurse momentet e njohura publike të tij janë daljet e shpeshta në studio ndryshme televizive, por jo vetëm, me qëndrime që dikush mund t'i konsiderojë edhe si shumë të forta apo ekstremiste në disa raste. Nuk mendoj, në rastin e zotit Goxher, që mund të ketë një lidhje drejt për drejt me Iranin, se sa i ka pasur qëndrime të tij qarta që i ka artikuluar në mënyrën që ka zgjedhur ai ta bëjë këtë artikulim. Unë kam qenë vetë në një apo dy raste në studio përballë Goxherit, dhe mund ta them që ka një artikulim të fortë, ka një artikulim të drejt për drejt, që bën të spikas edhe pse idet për cilat flitet mund t'i kenë pasur dhe artikulues të tjerë. Edhe unë për shembull